Kur një natë e zezë, thot, më pret rrugën, unë nuk kaloj më, thot, atë rrugë, sepse më shkon tërsë, se këshun ka nëtë gjithmonë. Kështu të ka nëtë, se e ke problemin këtu. Ty edhe me të shku marë atë ditë, thot, ah, si më shkoj tërsë, sot dita më realë. Sepse je gatu për ta lexuar gabim. Për shembull, ka dal nga shtëpia atë ditë me niyetin se do të fitoj 100.000 lekë. Kaloi maca zezë atë ditë fitoi vetëm 50.000 lekë, me ecit tërë sot. Ka dal nga shtëpia dhe kishte bënë mend që sot bënte 20 punë, dhe faktikisht bëni 18 punë, 18, as me ecit tërë sot. Si arrita prapë 20? Kaloi maca, prandaj. Ata janë njerëz që duhen këshilluar se këto gjëra janë besytni. Edhe muslimani nuk duhet ndikohet nga besytnit, nga fallet, nga fjalët e plakave, pleqve, nga këto trashëgimit e kota. Tamam, do të thonë supersticioz, besime supersticioze, zakone supersticioze, lidhje supersticioze. Po ne dim që në islam slejohet kjo punë. Slejohet, sepse ti ngren një shkak të pangritur nga Zoti. Sjell në jetë një ndikues që nuk është nga Zoti i krijuar si ndikues. Se të ngresh në jetë një shkak, një ndikues që Zoti e ka bërë ndikues, nuk ka problem. Më kur Zoti nuk ka bërë ndikues dhe ti beson sa i ndikon, këtu kemi të bëjmë atë që quhet besytni.